12 vjet pas përfundimit të konfliktit armatosur në Maqedoni, në fshatin e Proshten të komunës Tearcës, Maqedonasit do ndërtojnë përmendore për 12 Maqedonasit e kidnapuar gjatë vitit 2001. Në këtë fshat është rregulluar parku përkujtimor, kushtuar 4 personave nga ky fshat, për të cilët Maqedonasit pretendojnë se janë kidnapuar nga ne ushtrisë shërimtare kombëtare, kurse pritet që së shpejti edhe të inaugurohet në mënyrë solemne. Parku përkujtimor është ndërtuar me mjetet të banorve Maqedonas nga ky fshat dhe rrethina dhe është i vendosur në qendër të pjesës së fshatit ku jetojnë Maqedonasit. Ky park është i ndarë në dy pjesë, njëra me fontan me ujë në hark, çka tregon se jeta megjithatë vazhdon dhe banorët Maqedonas, pavarësisht tragjedisë, do të vazhdojnë të jetojnë në këtë fshat. Pjesa e dytë e parku do të ketë pllakën prej mermerit të prerë si simbol të ndërprerjes së jetës të 4 të kidnapuarve. Po ashtu si pas organizatorve, në këtë park do të vendoset edhe një flamur gigant në lartësi prej 17 metra. Në ceremoninë e inaugurimit të këtij parku, organizatorët kanë ftuar edhe kryetarin e shtetit Gjorgje Ivanov, kryeministri Nikola Gruevski dhe kryeparlamentarin Trajko Veljanovski. Kryetari i komunës së Tearcës, Sena Sani, tha se këshilli organizativ nuk ka marrë asnjë leje nga komuna për ndërtimin e parkut dhe pllakës, kurse kanë thënë se aty ndërtohet fontan. Sa i përket pllakave përkujtimore për nder të 100 vjetorit vitin e kaluar që u vendosën në vendbanimet shqiptare në shenjë përkujtimi të popullatës shqiptare që ka qenë e persekutuar, e ndjekur dhe me një fjalë është përdor gjenocid ndaj shqiptarve në periudhën një shekullore, gjitha pllakat përkujtimore që janë vendosur në vendbanimet shqiptare jam vendos me vendim të këshillit dhe kryetarit komunës që më automatizëm kanë përkraje ligjore, kanë mbështetje ligjore. Ndërsa në vendbanimin në Prishten është punu në qendër të fshatit në emër të një fontane. Këtë informacion e kemi neve, se ndërtohet një fontan, ndërsa nga informacionet ditore që janë ardhë, nëse është ajo që ndërtohet pllak përkujtimore, do të ndiqen procedurat ligjore. Ndërkohë që kryetari i organizatës së veteranëve të luftës të ushtrisë shërimtare kombëtare Besim Hoda është shprehur se ky është një provokim i rëndë për luftën dinjitoze dhe të pastër të shqiptarve. Ai thotë se shqiptarët në tre luftrat shërimtare dëshmuan se kanë bërë luftë të drejtë dhe asesi nuk kanë kryer asnjë gjenocid ndaj civilve. Tendenca për të ngritur një përmendore ka të bëjë kryekput me atë që të dëshmohet nesër në histori se UÇK-ja ka qenë formacioni i cili ka kryer masakra ndaj popullatës civile, që nuk është as pak e vërtet, sepse shqiptarët asnjëherë në histori nuk kanë bërë gjenocid, edhe kur kanë qenë të obliguar të mbrojnë shtëpitë e tyre. Më së miri këtë e vërtetoi gjykata e Hagës, e cila hodhi poshtë këtë tendencë. Tani sigurisht iniciativat e tilla burojnë nga struktura të shtetit, të cilat si gjithmonë edhe në të kaluarën, edhe tani po tentojnë të ndryshojnë historinë, duke luajtur rolin e viktimës, siç kanë bërë gjithmonë. Pas vitit 2001, subjektet politike shqiptare kanë heshtur dhe me heshtjen e tyre i kontribuojnë kësaj propagande për njollosjet e shqiptarëve këtu në Maqedoni dhe në të gjitha trojet ku jetojnë, theksoi Besim Hoda. Ndryshe, Maqedonasit nga rajoni i Tetovës pretendojnë se gjatë luftës së vitit 2001, 12 civil janë kidnapuar nga ne ushtrisë lirimtare kombëtare dhe janë varosur në atarin e fushës së fshatit në Proshten. Para disa viteve, familjarët Maqedonas kanë ngropuar në disa vende, por nuk kanë arritur të gjejnë kufoma. Nga bashkësia lokale e fshatit theksojnë se qytetarët Maqedonas të cilët jetojnë në pjesën tjetër të fshatit, me këtë hap janë revanshuar ndaj pllakës përkujtimore të ushtrisë lirimtare kombëtare.